Përshëndetje si jeni, sot do të kemi një koktejl krijim të ri të nxënësit ton. Le ta shohim se çfarë ai po përgatit. Kemi shakerin të mbushur plot me akull. I hedhim 30 ml amaretto ose disaronno. 20 ml triple sec. Frut pasion. Vazhdojmë me 60 ml lëng borronice. Pas mbyllim shakerin edhe e shakerojmë. Hurriken. Nxënësi jonë sa për mori një gotë hurriken, e mbushi plot me apull, edhe tashmë po het koktejlin i cili nuk e dim se si do e quaj, ai është një koktejl krimtari e ati vetë.